Bijte medvegjes. Në realitet, bijte medvegjes i kemi këtu, mirë se erdhët. Zotri Zanel Neziri, mirë se erdhët. Profesor Hamdi Halimi, mirë se erdhët. Profesor Burimuka, mirë se erdhët. Remi, faleminderit që na erdhët me këngë. Në spektaklin, tua jetonin, odo, mirë se erdhët. Na erdhë me këngë e bëjmë, jemi në ditët e mërgatës, a, qësh po kaloni në këto ditë, i kemi gjysë me fanë kështu. Na të tre jemi këtu, në Venali, që ju presim, kurse ju një pjesë e mërgatës. Edhe si pjesë e mërgatës, mirë se keni ardhë. Qësh po kaloni, Zenel? Mirë se jo kemi gjithë, mirë jemi të kalu. Dukët këgja mirë, patë disë angazhime, mirë kemi kalu. Qka angazhime? Përveç që do të flasim për ditët e mërgatës, tjerat qa, dasma, fejesa, markesa. Dasma, fejesa, markesa. Nësa dasma e konë të i tash? Pas, sënë të njehis dhjas dhe. Ska shumë, a? Ma shumë ka dars, ma kjese unë. Revi, si ke kalu këtyre ditëve të verës? Herë po kalu, këne jeri po kalu e anej. Herë anej. Tanja petë po këthejnë. Atmosfere bukur? Shumë. Qështë ju do këtë atmosfera vërtet në ditët e verës? Azanel? Ashtë atmosfere mrekullushme. Përveç kalablokit me kjerë, këshim komunikacion. Kalablaku i njerëzve s'ju pëngën? Ja, ja, s'pak. E po tash, edhe kalablak një onë, e pa kalablak një onë, së një avojnë. Sko, më zhinë. E bukëra është, a vini të vera, po? Kështë. Qështë e pretin një me këtë ditë në verës, ardhjes kënej, nisjes? Po, sinqeresht, gjithë një onë, me në zëprit për me orën vendidje, mi kalua disa ditë me familjarë, më takua me familjarë të cilë të në këtë, ajo është një knasi, apo një lej stresi për të përfrënduar punkt atje dhe me orë më relaxua këtë pak. Ju bjenë me menu, ko që shumë herë, me folë, këna me shku, po shkojmë, qysh po shkojmë? Oshte mundshme. Apo vjenë vlau, motra, aj tjetëri, jo, kjo po ardhke, jo s'po mujke mirë, a jemi, ta koordinojmë dasmen, fejesen, martesen, a keni fillua koma me bo, se këta në Amerikë bojnë dasma atje, bilet gjitha i bojnë atje, ju? Po, dhe... Zvitra, edhe ju? Në Zvitra, shusha. Mos ja filloni shumë, e ani këtu i bojnë dasma, se këtu kemi... Ma mirë këtu se mi pru ju atje. Në bje ma mirë. Po nuk e kamo në krejtë qatë hala, din edhe pëse të parin. Pa kemi na. Pa kemi na shtrajtë. Pa kemi na. Pa e këdel ma shtrajtë. Po rukëtimet, mërë vërte gjatë poshimi, kje po kime që të probleme pritje në përkufi, që të mas shumë të përshkaktojnë pak problem për njerëzit që jënë familjarë, që jëthëtojnë me thmitë vëgjë dhe qështë. Zanel, ju jetoni në frangjisht letëzohet fuj, a? Fuj. Fuj. Shqip si me letëzu fylli, F-U-L-Y. Po. A unë e bile fylli, thëjsha. Po, fuj. Edhe kur kam qenë koncert, fylli, thëjsha. Në fuj. A tu jeni një komunitet kogja i koncentrum, sidomos me dveqas. Po, shumë e vërtet, unë e jetoj një tjetër në komunë në Sharat, po Shachata, se linë e konë në komunë e Fyjis, prej themelimi. Afër Sionit i bjenë kështu për me... Sionit në kemi qendrën e kantonit. E kantonit? Po, kështu prej themelimi Shachatas, se linë e ka posë aty, kemi legalizua, se njëherë kemi themelua pa legalizim, si nga shqiptarët që i përndojt. Ja nisim i legalisht, gjithë, njëherë të nëjë. Normal, dhe viteve në dhejta është, në mujnë qërshur është legalizu, kështu kemi registru në komunë, ku përzemrësisht e data dhe në misionin Shqipë. Vitin 1992, ndëse themi 30 vjetë të në shërbim të kombit Shoqata Humanitare Medvegja, a? Shoqata Humanitare Medvegja, aktivitetin e kombit bi 30 vjetë. Bi 30 vjeqarë. Po kur e keni shkru me letra, e keni... Me 90-ën e kemi legalizu. Po juve vetë që sa vite jeni atje? Gati po bohën 20. 20. 30. 20, a? Gati. Ma shumë atje se... Në vendindje. E i martuar që sa? Që 30. Që 30? Nuk se nga bojëm dhjën. Nuk se nga patë ardhme marë kënë, a o kënë atje aje? Ja, ka. A kënë? Ka, ka. Dhe më thonë edhe asoja bojën e 30 atje, dhe vetë 40, 70 vjetë shtu me i... Shtu me i... Në Zvicër, në... Ta shplus edhe thmive mi o shtua... Ju bojën e remit 22, apo 23? Po, dhe. Kusë e di kur? Ha? Kusë e di kur, me të njëhme se... Veq unë i të regoj remit sa vjeti ka bo në Amerikë, kur vjen në emision në... Seriozisht, në emision në moment, kur thash 9 vjetë the, jo të bofshin nërë 15. Mija kanë linda, tje, tash, kemi 4 të gjenerat, veq po më rrinë tjetë në Zvisë. Po duhe dhe në gjomë ju pytë shpejt për me hynë atë bisedën kërësorës, ko gjallë kemi bisedu. Pe i cilit ka tunë me dvegjës e keni rronin?
Bonje vjetër apo Starabonj? Bonje vjetër aty në gjithë. Remi? Dedic. Dedic. Remi i Dedicve. Qashtu. Me kauboj gjemen për ati. Gjoni fetis Dedic. A pa të zbrit kështu si kauboj të gjithë apo? Jo, aty në herë jena kon indian, po tani. Zbrit ma. Profesor Inderuar, mirë se erdhe. Juve në realitet vazhdoni të jetoni atje, edhe ta jepni kontributin juaj në të profesorit. Në, apo në një shkolla të dyat? Unë në fakt punoj në tri shkolla. A në tri shkolla? Në dy shkolla fillore që funksionojnë me drejtë me arsimin shqip dhe një shkolla mesme. Edhe shkolla mesme, ku është ajo? Shkolla mesme është në Medveç. Në Medveç. Vazhdon? Vazhdon edhe matutje, ka një paralele të nxënësve. Është shkolla përzime me etnitetin serb. Shkolla si shkolla. Paralele është shqipe. Paralele është shqipe. Sa nxënës ai keni krejt? Shkolla mesme ka 23-4 nxënësa. Me ato që përfundon viti 4, vjen viti i parë. Në të gjitha vitet 24 nxënës? Më thonë sa pak. Sa i ka pas dikura e shkollë, profesor? Shkolla mesme, tash po flasim... Nxënësa shqiptar, nuk po flasim... Po flasim për dy shkollat fillore, parimisht. Po. Shkolla fillore Banja Sjarinës, dikur me emrin Zene Lajdini, ka numru mbi 800 nxënës. Mbi 800 nxënës. Po kjo tu palës që tash ka më shumë ti, në realitet. Jo, në fakt shkolla e Banjës për momentin ka më shumë. A ka më shumë? Po. Sa nxënës ai ka kjo e Banjës? Shkolla e Banjës i ka gjithsej, bashkë me selb 44 nxënës, prej cilëve 24-5 janë shqiptar. Shqiptar. Do të shumicë janë shqiptar. Me që the, ju jepni mësim vetëm shqiptar, apo? Pa tjetër, po. Ne jepim vetëm. Çfarë lëndë jepni? Unë jam me profesion profesori kimis, jep lëndën e kimis. Kimis, e kem baru këtu në Prishtinë? Po, kam baru këtu. Dhe në Tupall sa nxënës ai keni? Në Tupall nuk qëndroj mirë me nxënësa, shkolla numëron 14 nxënësa prej klasës parë deri në klasën e 8. Sa profesorin jeti, sa arsimtar? Po arsimtar? Qaq, 14. Edhe ma shumë, ndoshta. Edhe ma shumë. Në qëse duhet me umbëluat të gjitha lëndët, ndoshta edhe ma shumë, por ajo është realitet. Ju vetë jeni i cilit rënë jeni keni prej? Unë jetoj në Banjë Sjarinës. Në Banjë aty. Mirë. Plus. Sa shqiptar i kemi krejt në po themi në Medveç tani? Me të qëllume, jo me të shqiptar në Medveç ka mjaft. Në qofse jo që po rrin atje. Që po jetojnë. Po nuk kemi ndonjë shifër shumë të prafërt, aq më shumë që ka lëvizje të përhershme. Vinë njerëz nga Mërgata, vinë njerëz nga Kosova që janë aty. Mirë shumë. Burim, kur ke ardhë në Kosovë? Unë kam ardhë në vitin 1999, mirë po jam këthy 2002-ën. Pas studimeve që kam barë në Prishtinë, kam të ndisi obligim moral dhe vendit, jam këthy dhe kam kontribu në arsim për 5 vite me radhë. Po, fol pak manazhirisht, profesor, a ju ke qishtu studentave në... Prej natyrës jam i qetë, kështu që... Po, nuk nina jo radhë e fundit atje. Mundon mësme... Do thotë në vitin 2012, dhere në vitin 2017, kam qeni angazhuar si mësimdhënës në shkollën fillore Zënë Lajdini në Tupall. Këtë kam shku për arsye se ka pas mungesë të kuadrave. Pavarësisht që diplomat nuk janë në pranu, edhe këtë duhet me potenciu si problematike madhe për shqiptarët e asajone. Me gjithë atë e unë kam pranu më pagu edhe me shkollë të mes, për këndër fakt që kanë qenë me master, vetëm e vetëm që ata nxënës të kenë kuadra të kualifikuar. Të kualifikuar, ata jeni profesor në... Aktualisht jam legjërues në kolegjin e UBT, këtu në Prishtinë, dhe fizicient në qendrë kliniku në gjithare të Kosovës, respektivisht në klinikën në onkologjisë. Në QKUK, në onkologjie, aty në vëjtës tjetë? Po, aty jam... Qa bombardon? Po, përmes rezë mundohme mi sëllëmu që elizat kancerogjene. Kancerogjene? Po. Mërkulli që të kemi profesor këtu, edhe që je këtu, edhe në kushtet tjera, sepse i kemi një plejat të tërë profesorësh dhe intelektualësh që... Po, në realitet, unë këtë emision pik të verës e kom bo, për me shqytëzu ata dy. E di që ju të dyve do t'ju kisha këtu. Për aktivitetet e tyre dhe për aktivitetet tue të përbashta. Edhe në realitet, me shëshit një temë, sa të mundemi, paka shumë, me trajtu, me bisedue, me dvegjes kësaj plagë, që unë muj me thënë që është plaga më rëndë e shqiptarëve në përgjësi, ku do që jetojnë. Shqiptarët janë më skeqi, edhe të trajtuar, edhe të vendosur, edhe sepse 999 forma janë përdorë qysh me i largu, qysh me ju rallue, me ju pru deri në qëtë pozicion. Tash me thonë prej gojës tonë në veshtë presidentën. Në veshtë presidentit. Presidentave.
presidentave. Edhe Shqipërisë dhe Kosovës. E kishim edhe Shqipërisë dhe Kosovës tyre ditëve këtu, bashkë mujtë me bisedu. Në realitet, unë menoj që kjo pun direkt në vesh të dy presidentave, dy kryeministrave, krejt shqiptarve që mujtë edhe veprojnë e përbot, për me sensibilizua një tem që dhe më shumëti pasivizimi i adresave të shqiptarve në Medveç, ku do që... Profesor, që është kjo? Kjo është një shfrytëzim selektiv dhe zbatim i ligjit mbi vendbanimin. Organet shtetërore kanë shfrytëzuar në mënyrë mjaft perfide atë zbrazësi të ligjit, e cila ju ka mundësuar që personat të cilët, pavarësisht që kanë prona shtëpi dhe vendbanime ideale, nuk kanë qenë në periudhat caktuara kohore në vendet e tyre, dhe ata se kanë shfrytëzuar si pretekst dhe kanë bërë pasivizimin e adresave. E keqja krejt kësajna. Çka do të thotë pasivizimi i adresave? Pasivizimi i adresave nënkupton një pikë të ligjit me të cilin argumentohet sipas tyre që personat nuk janë në adresë të cilën e kanë të lajmëruar në organet kompetente. A humbin shtetësinë ata nëse kanë? Jo, nuk ka të bëj pasivizimi me shtetësinë. Pasivizimi ka të bëj me vendbanimin. Me vendbanimin. Me vendbanimin. Ajo është drejtën e votës. Patjetër drejtën e votës, po ajo nuk është drejt për drejtë në shtetësi. Pse e ka shtetësinë e humb të drejtën e votës? E thash në fillim, është ligji mbi vendbanimin, në cilin ata janë tërheq dhe sipas cilit personat që në një moment caktuar nuk janë gjetur në adresën e lajmëruar, janë pasivizuar. Procedura e radhës shkon që ai person duhet më lajmëruar në organet kompetente, në Ministrinë e Punëve të Mbrenshme, gjithsesi në stacionin policor në Medveç, dhe i thuhet që duhet më bëj verifikimi i vendbanimit të tij. Personat natyrisht edhe përkundër qëndrimit disa javore ose disa mujor, prap nuk ju kthehet vendbanimi me pretekst se nuk i kanë kushtet, nuk e kanë oborrin e mirë, nuk e kanë shtëpinë, nuk e kanë rrymën, nuk e kanë ose procedura tjera që lypin. Dhe keqja krejt kësojnë është që ata kanë shfrytëzuar këtë legjë dhe kanë bërë pasivizimin e banorëve që janë jashtë duke jetuar, cilët e argumentojnë me dokumentat shteteve valide për ku jetojnë, që kanë vendbanim në një vend tjetër dhe ata nuk janë kursyen këtë formë, po prapë se prapë janë pasivizuar. Si mërgat, a mund të kthehet me votu? Unë këtë luftën e kam me votu. Që atë është këtë arsia? Nuk thy, në një popullësi, që ata shqion edhe sërbë shqiptuar bashkë dhe të mi banorë si bëjnë, po 2-3.000 me të drejtë vote, ndryshon edhe numëri sigurisht deputetëve edhe i prezencës edhe i përfasimit edhe kështu. Ata që, thotë profesori, jonë ka shfrytëzojnë atë ligjë. Po e në të është, ata e kanë kryu atë ligjë, vetë për me bo këtë. A është në kundërshtim me të drejtat e njeriut në nivellë? Është, edhe ajo landë ka rritë të qendrë për drejta humanitare në Finland. Në Finland? Po. Dhe, e thani diçka, nëse këta këthehen, i regulojnë o borë, dyër, e bojnë, ta mën të banushme, edhe shkojnë, bisedojnë, që ka mundët me i prikë? Në zonë, po t'je ki shtetësin e Gjermanisë. Gjermania nuk i lejon dy shtetësin edhe e hupi. Jo, nuk e... Mas pari personat që kanë shtetësin e Gjermanisë, ata është duft me ajek dorë për shtetësis të Republikës Serbisë. Po. Se Gjermania nuk e njehë me dy. Nuk e lejon dy shtetësin. Po plasim për shtetet të cilat e njohen dy shtetësin. Ata persona nuk e kanë shtetësin e hjekne. E kanë shtetësin e Republikës Serbisë, por nuk kanë vendbanim të lajmruar. Vendbanimi bëhet për mes komunave. Të gjitha ta persona që jetojnë jashtë, ata munden me i rinovu dokumentat e udhëtimit për mes ambasadave për kocën në vendet e tyre, por nuk mujnë me marrë letë njoftim edhe automatik janë të shlyer prej listave zgjedhore. Nuk mund me den me qenë persona që marrin pjesë në votime. Kjo ka fillua maheret 2012-2013 gradualisht, por 2015-2015 e tutje ka marrë për masa shumë gjëra. Dhe supozohet që janë mbi 4.000 persona të cilët e kanë adresën e pasivizume. E pasivizume, mbi 4.000 persona, mbi 4.000 njerëz. E keqja këtë këtë sana. E kur nuk unë me marrë letë njëftimin, dhe me thonë nuk unë të me vazhdo pasaporti. Jo, pasaporti mundet më vazhdo personat që janë jashtë, po flasim, ata i vazhdojnë në ambasadat për kocë, në vendet atje. A mundë që të bërë? Ata mundë me bo, për nuk kanë letë njëftim, edhe për gjdo qështje që duhet më arë në vendindja, ata janë të hendikepuam. Se me pasaporti është dokumenti udhëtimit,
Ndërsa letër njoftimi është dokument zyrtar i cili ja mundson gjithë mundësitë. Me pasaport nuk mundet me votu? Jas. Mundet me votu me pasaport, patjetër, por adresa tash në pasaport, për pasaportat që lëshohen në ambasadë ju japën me adresat e vendeve ku jetojnë. Ku jeton atje? Nuk ju japën me adresat e vendeve ku. Pikërisht, pikërisht kjo është ndërlidhur, nuk ta jap pasaportën me adresë të komunës Medvegjës apo Bujanos apo Preshev, po ta jap vendit ku e ke marrë në Berna, në Hamburg apo do. Po flasim për Medvegjën, se në Medvegjë ka kjo ka marrë. Po që ti zotë ka bërë buj edhe ka marrë. Vetë kjo është ndërlidhje që ti. Kjo një hap, cili na jemi qaq të vogël, po këtu veç presëm ndihmë prej dy qeverive, qeverisë Shqipërisë dhe qeverisë Republikës së Kosovës. Kjo çështje do duhet qëll sigurimit në Kombet Bashkuara të përcillet përmes, sidomos përmes Shqipërisë. Vetëm me një kusht, a reciprocitet. Drejtat, as gjosh po lypo ma shumë as ma pak, vetëm drejtat të cilat i gëzojnë Qka i kanë Serbët në Kosovë, këtu në Kosovë, Shqiptarët në Serbi. Shqiptarët në Serbi dhe çdo gjë kështë e qenë shumë mirë. Dy qeverit, edhe ju duheni me konë ma të zhurëm shumë. Ma zhurëm. Pa kojtë fëmija, si jepkush, diçka me janon vojnë. Saj përket zhurëmës me të vegjalive, jena të po zhurëm të në Finland këna mëri, po mundohme edhe në Amerikë, shumë ka kontribu Muharrem Saliu në këtë punë, edhe është ka punën shumë, shumë ka kontribu Flora Ferati, edhe është ka kontribon, janë do persona që me të vërtet mirën vetëm në atë punë. Asociacionet të organizuara. A kemi ndo një asociacion të organizuar përveç që jeni pjesë e komunës? Qërë një forum intelektualës, apo? Asociacion tjetër, po flasë me ju dy profesorët të. A burim? Vete këto ma mirë, se kjo është atje. Unë kësha mëjtë me folë nështë apak për këtë pjesën e popullësisë koncentrume që janë në Kosovë. Këto janë disa organizata të organizume. Kemi klubin Troje që vaj funksionon që 30 vjeta përsisht. I kemi edhe disa shoqata tjera ashtu me Dvegja Forum që i të bën trit. Mirë po, jo diçka shumë serioze, jo diçka që mundet mi bë ball një politike represive, me thonë ashtu, të servisë. Sa jeni të organizuar, profesor, për me zhvinu një loj rezistence ma aktive? S'pi jo thomë u që përmbën me aktivizu, po një loj rezistence ma aktive? Jo, rezistenca, në fakt, qëndronë në vetë jetën e njerëzve që janë atje. Ata njerë që jetojnë atje dhe punojnë dhe funksionojnë, e bojnë rezistencën në formën e vetë. Ajo që ka ju dypet më shumë atje, ndima dhe përkraja, prej jashtë. Ne jemi si komunë, Medvegja është komunë shumë e dobët, edhe materialisht një ndër komunat më të varfra në shtetin e Serbisë, pra ndaj ai bugjet ndohet simbolikisht për fshatrat shqiptare, nuk ka ndo një investim që aq ma shumë që fshatrat edhe janë shpopularizua, njerëzit kanë Lëviz, kanë shkuar në Bajnë, në Medvegjë, ose në Kosovë, ose jashtë në Perëndim, dhe tash ashtë vështirë me thith investimet të cilat ata e logaritin që janë të kota. Kanë betë familje shumë të vogla, për cilat nuk ja vlenë shumë me investua. Kuvendi komunali i Medvegjës funksionon me 25 shqiptar, prej cilve 3 janë shqiptar. Një numër. Pej 30% që tash i 3 shqiptar që në kanë? Prej 25 numrit shqiptarve komunal, vetëm 3 janë shqiptar. Dhe si përqindje, unë e bona kurfe, maherët kanë qenë 26% e popullësis. 26%, po. Atëherë ka qenë, kur ka funksionu me 35, numri ka shku dherin 8-9 shqiptar, por tash me zvoglimin e numrit në proporcionalitet është... Janë 3. Janë 3. Ata funksionuin për mes partive politike, në fakt, degve të partive politike që janë të regjistruara në Bujanovës dhe në Preshev, dhe të cilat i kanë të përhapura në, i kanë degve të tyre në Medvegjë. E kam një përshëndetje prej zemrë, e po dhe një këshirë kështu, se i kam do vjetë, i në kalu 50, në kështu në... Edhe shqiptarët, me gjithatë në krejt, luginën e Preshevës, do të me qenë më aktiv në të kërkuarit e reciprocitetit. Qka kanë Serbet në Kosovë të kenë shqiptarët në Luginë? Mirë, kjo emision është arktus edhe e kemi trajtu sa kemi mujtë këtë pjesën e dhemshur. Ishin ditët e mërgatës edhe ju pash plët, ishit të organizuar goxha mire, aty u një zëri, fryma. Si kaluat, Hazenel? Mirë kalu, në Naudok mirë, kur thëmë mirë, mirë kalu, për shkak që ka posë bi 400 pjesë marës,
atë, qëllimi është ai që të bëhme në mbrëmje ta kalojmë së bashku. Kush e ka organizuar konkretisht? Në një asociacion apo konkretisht e keni lëshu zonën për krye krohu dhe hajdi burra. Konkretisht ditët e diasporës kanë filluar edhe me ide edhe me organizim nga shoqata humanitare Medvegja bashkë me këshillin organizativ, cilin e kemi aty bën pjesë edhe profesori nderuar, ka bën pjesë edhe burimi më herët qysh në këshillin inicios 2010 për herë të parë. Dhe aty andaj nuk kemi ndarë. Për shkak që të kalim një mbrëmje, ta këmi me vendas të që të të nejtë, të jetu aty, po dhe na bashkë me ta të arktuemi një mbrëmje. Gja ditës vizita, takime... Normal. Në i promovim, në i liber, në i... Edhe është një përësi, hej, na jena këtu. Paj, nuk përdu u fort, po ajo ka dhe tjetër një hunë, dhe tjetër në skenë, po pra të skenë nësë përdu me fërë, se nuk ko halli vetëm hajtë dalëm që aty dhe të valëzojë. Ajo ka qenë... Po, ideja është, na jena këtu, jena të gjallë, fërëmbojmë, do jemi, edhe do jemi, jo veç jena, do jena. Vetë ideja për t'ja filluar ditëve të Mergatës ka qenë aja. Ajo. Se në Medvegjë, përveç një majë, që li tradicionalisht të mojtë në Topalë, asgjë në atë komunë që në mësu të shohin që përorganizohet dhe qka shqe. Dhe pas taj lindi ideja, filluam, viti pari dyti shkoj pak ma fështirë, këtë kënej, këtë vitet e fundit, përveç viteve të pandemis, kemi kalu ma mirë. Ka vështërësi, shumë letë është më organizu dhe qka këtë në Kosovë apo Mosfilosën. Hovara, shtu është vendi lirë. Po në Medvegjë, është masë fështire, edhe në përsheve bëja nëse ki ma le. Po në Medvegjë masë fështire, por duke ju falënderu aktivistëve, duke ju falënderu të gjithë këshillit, onë me dëvërte ndikë nësi se friki dhe bashkëpunëtorët me ko bashkëpunën, edhe punët hecin ma mje. Dhe onë është presoj që kemi kalu në mbrëmje, jo s'keni qenë, pa keni parë me siguri. Remi i ka arktua të bashkë me shëshrinë e vetë, vendasit e vetë, kemi kalu një mbrëmje deri në mëngjes pa ko qëfar eksis. A deri në mëngjes? Gjithë ditën, deri në mëngjes e botë kështu? Deri ora një mbrëmje. Se vërderi sa na po flasim, regjia po jep her pas herë gjërat bukura nga aktivitetet tue edhe më herët edhe tani edhe këtë vit edhe. 30 vjetë të në shërbim të kombit, shoqata humanitare Medvegja e fyllit, e fujt, në Zvicër, kantoni i Sionit, e? Në kantoni Valisit. Ja, i Valisit jeni. Sione Qandra, krye qyteti i Valisit. Sione. Jeni të organizur në mënyrë të shkëllqyre atje, edhe... A keni farë në umri të evidencum, sa jeni si shoqata, apo... Unë edhe sot, dhe gjithë këku më japet shonsi, i falenderoj ideatorë, themeluosit, edhe pse prej tyre shumë kandale jenë hi tjerë të ri e këtu, por, u i falenderoj për idejnë. Nuk jom themeluese shëqatës, po jom prej themelimit të shëqatës. Shëqata në fillim asna se kemi mendu që dhe ta ketë një jetë ashtë të gjatë 30 vite, por është një shëqatë, sinqeresht për jë thëmë, që ka dhonë dihma në gjda cepë ku ka posë Shqipta. Pikës pari, shëqata është gogja mire organizume, strukturume, me një loj me qujtë skeme organizative, gozat mirë, do më fanë ka kryesin, ka segmentet e organizimit. Shoqata ka kryesin e vetë, ku vendin, kryesit vinë e shkojnë, për që ato i falimderoj gjithmonë edhe aktivistët, se jo veç kryesit, por thelbi që transparenca, puna humane, po jo veç humane, po dhe në qeshtin komtare, e kam bojt gjallë që 30 vjetë. Dhe sinceriteti. Mrena për mrena strukturave të shëqate se kemi themelua dhe Komisioni Sportiv, qysh atëherë, dhe pas taj 2007 është themelua dhe Shëqëria Kulturë Artistike. Pre thmive, tonë, pre njëve vetë, po normal. Bion bi 100 shfaqe të cilat jenë bënë, ne për festa Zvicrane deri tash, disa bërimi dhe profesori dhe kam poslasë në qenë dhe kërë këmi morë pjesë. E keni sektorin e kulturës, të sportit, po të arsimit? Arsimin, sëtë nuk mujnë me thonë se sëtë nuk funksionën, por edhe arsimin e këmi mojë deri frekë. Deri vonë. Por tash, e theme dhe një,
jo me arsitue. Por, sincerisht, për ju thamë që mrena për mrena kulture ruhet edhe gjuha dhe tradita. Pse se në bazë recitaleve, në bazë recitimeve, të kontakte që i kanë me zveti, ata rrjedhimisht, jo rrjedhimisht, po shumë bukur, ju e patrasin edhe vetë, keni qenë, dy vojza të reja të cilat kanë lindë në Zvicër, ju e patë që shë moderuan vetë takimin për këtë jo, të bimë. Ideja e këti organizimi është gjithmonë që të ruhet tradita, të ruhet gjuha, pastaj të kultivohet sporti, kultura, arti, mundësisht të darësimi. Po, me komunitetin, me shtetin, me institucionet shtetërore të Zvicër, sa keni arrit të konvergonit, të bashkëpunonit? Fillimisht nuk ka qenë letë, në fillim, nuk ka qenë letë, që normal, çdo emigracion i ka të vështërsitë veta, por kemi arrit deri në atë mos, që sot veç të përmenet në kantonin e Valisit, ku do qoftë, jo në fyjë, në fyjë s'po bisedojmë, ato zonë si shëqat vetën, tash, por në valjes vesht përmene shëshata humanitare me dvegja dihet se kosha. Aqë kemi përnu, aqë u përnu shumë. Shëshatën kërë kemi themelu pikresht për ndihma. Nuk kemi mendua për kulturë, për sportet për këto. Janë vitet 90, për ndihmë Kosovës, shqiptarve. Komisioni sportive kemi bo mrena për mrena shëshatës për shkak që me sporti i ke angazhu të rinjet dhe ke punua në aspektin e integrimit. Se shku ke morë pjesën e për loj-loj tërnirit të organizuar, ke posë portugese. Me nacionalitetet tjera, me zvistrane. Nacionalitetet të gjithë, me zvistrane, portugese, të gjithë. Adha të fare mirë ka dojnë mirë, po ndihmat kryesisht viteve 90, ndihmat e shëqotës mbi 90% ju në shku në Kosovë. Në Kosovë. Jo në Medvecë, në Kosovë se i ljubë ke koha. Me që keni botu qëtë liber me ju vetë, për shemëll, me thonë, atë dini prafërsisht. Po? Shumë vrash për ju pësë. Sa pare kanë bënë në për vitër shqiptarë, që ju e këmë pa që jeni shumë evident dhe evidencus në këtë vitër. Po, për të gjitha smuj me qena. Se ke qenë emblematik në momentin kër i kanë pasë dhënë dy qeverit, ka 50.000 euro, qeveria Shqipëris 50.000, Kosovës 50.000 për Luginën, Zeneli, që unë i thamë Zenel Medvegja, prej sotit Zenel Medvegja ke. Familja si dhënohën, që ta heqëm në Ziri. Talonë dhe në Ziri viz Medvegja, tha Zenel Medvegja ka thonë, po ka 100.000 që në shoqata jonë bërën vitë. Flasim për Luginë, se për Kosovë mos të... Edhe ka thonë të vërtit. Po, ishte e vërtit se ka thonë o Zeneli, po, sa i gjithë thonë duhet një me konë o dhesi asoj kryesie, po Zeneli ka thonë mendimin e kryesis. Se nuk funksionuat normal, në amën kryesi shëqatës. Mirë po, ishte vërtit, se ishte shumë pak qka u folke, ga 50.002 shteter me ndihmua një spital në Luginë. Kurse, dy dit pas, ministri jashtu më atëherë i Serbis, e prekje shëriti në Kamenica po në Dardan, dhe poshme që farë investimi ka bo. Por atë gjithë më në kërkujmë, mundësisht për gjithë politikanëve, të cilët, se dhe këtë qeverit vinë e shkuj, o lutëm nëse zdojnë që historia në ditë të gjikon, atë na gjikon të gjithë dhe pahim të gjithë. E më shumë të ata që kanë qenë atë të meni. E më shumë të ata që kanë qenë akter, dhe të alypin, dhe të ndihmuat, dhe të alypin reciprocitetin, pedim që nuk vendosin vetë, po kër shkohen në takime, s'ka nevoj për këshilla tona, me siguri, po në përshprejhem ato dhimbjen tonë, se i kanë këshiltarët e vetë, të lypet reciprociteti. Unë nuk jëmë kondër të drejtëve të cilët i gëzhojnë sërbet në Kosovë. As pak. Po vetëm po kërkëm që edhe ne shqiptore të gëzhojnë qatë të drejta. Kur që ma shumë s'po kërkojnë. Nëse dojmë të shpytojmë shqiptarin në komune Medvezës, se porzit e përmendet rezistencën në qipim dhe, koha e luftës shpresojmë që kam baru, shpresojmë. Po është koha luftës me pëndë. Nëse dojmë të shpëtojmë atë vendë, gjdo shqiptari cili jetën sëtë një Medvezë, për mua është ambasadar i shqiptarisatë. Shumë e vërtetë. Për mua, gjdo shqiptarë. Po, aqë ma shumë, kemi thonë, edhe kosh mundet më këthy, po menin në zansë më këthy, menin thmi, se menin në zansë,
po nolesh, po mendin zonë, s'pi asigurohet bukën edhe 3-4 familje dhe 3-4 mësojgjë apo profesorve. Shoqata, duke pak si shoqat kërë thuash, haj që një shoqat humanitare. Profesorin dhe rumë është edhe në komisionin humanitar, mes të cilët jënë ndodhe ndihmat gjithmonë në vend, si pas nevoje. Gjatë viteve. Gjatë viteve, po kemi pas edhe tjerë para ti që kanë qenë komision. Ne kemi, jemi munduar mes ndihmave me dhonë, so kemi mujtë. Dhe kontributin në aspektin kombëtar. 2003-ën pas lufte, kër ka filluar shkolla mesme në Medvegj, profesori Eden, ku shëdoh me finansu transportin e nxëzve për mja fillua. Serbia nuk e paguaj ke transportin e nxëzve me ardhë, më të bu në Medvegj. Thoj ke rrugat i apun, por transportin që mi të obliguam, shkollës mesme mja pagu. Ndikuj, diglon sa dë shombre veç po flasin, kër i thu dikuj, 150 mjero i në shku për transport. O, veç po flasin qëta, ju bëjo në letrat. Pse? Letrat. Ju bëjo në letrat, se në vite që kanë kalu, 2003, 22, veç që qësë o vjetë. Kemi pas kritika ndoshtë edhe nga ona të atat të qëllit pak punojnë e shumë flasin, se po në shu e shëqata në këtë projekt. So vite do të qëndrujnë. Po ja, na jemi sot knosin që ka deri sot ende funksionon. Po funksionon hale, akoma shkolla. Remi, sa është aktiviteti me Medvegjasve e i koncentruma, i organizuma në një farloj ose asociacioni apo në Amerika, që ku jeton ti? Vetëm të qëtoj pak këtu të shoqata, se duhet mu cek që kjo shoqat për Kosovën thuje numrin më stathomën. Ja, bi milion që është, bi 5 milion është... 5-7 milion. Në për vite? Në për vite, për Kosovë. S'kemi qef me full me shifra, me të vërtet... Po janë dokumente. Ja, janë dokumente. Edhe plus shoqata tjera. Janë në këtë libër, ku ta shihni, merëni, lexojeni. Nuk jam të gjitha këtë, nuk mund është i me një monografi. Me një monografi me i për mbledhë të gjitha. Remi, sa jeni të organizumë atje? Janë edhe shoqata tjera që me dvejnë... Kjo shoqat janë një loj akademie. Ta thëm unë që e kam përjetu e kam qenë prezent dhe është mrekulli, po tishin të gjitha shoqatat, se shoqatat janë ata promotorët e aktivitetit, e qenjes gjallë të komunitetit për kacë, në këtë rast komunitetit shqiptar, në vendet të caktuara, ku do qohë, si do mos në Zvicër që me bomu më lidhë një vend, një kanë të ne bojmë. Po, me pytet parëzit, sa antarë. Unë antarë e shuë gjithë mëdhëm të gjithë ata simpatizantë, cëllët në avinë, në për organizimit të në kemë. Për organizimit të në kemë, po... Dhe për mua edhe ajo është kontribuës se po vjen, po hargjën, po merë pjesë. Ku mos t'i falimderejshti edhe atë gratë cilat vinë me thmit vajgjel atë dhe kontribuën i po të vetë. Taj komunikimi me Zvicranët, shkurt kemi ma thonë se veç e kemi zjatë pak, e remi e humbi fjallin se s'ka folë për Amerikë, se e në të organizumë, se e në pak të organizumë. Në shëqatë, dhe komunikimi me Zvicranët. Mësje Darbolea, a ja thash mirë emnin? Shumë bukur, ja ka thonë, shumë bukur. Jo veç Mësje Darbolea. A jo është deputet, apo qëfar është? Ja, ka qenë deputet, mas pore kërë kemi bo mek për shumë vite. Edhe ka qenë është rezultati votës juve. Zvicran, po. Se në për manifestime të këtyna, a i me plesë valzon të mështjitarët. Po tashë kemi ministrën në kantonën tonë, i zjedhur, mandatin e parë, e kemi mek, e kemi shpallë edhe antarë nderi qëshatës, po kemi shpallë edhe ambasadarët Shqipërisë antarë nderi qëshatës, na me të vërtet e kemi lujtë loj, si loj ambasadarëve, të Medvegjes, qëshata, jonë për qëshata, me aktivitetet e veta. A që kemi më ri, me i bom meq Zvicran, me morë pjesë në aktivitetet të tëna që ato e bon... Vetëm me organizimin e mirë më të mëdha, të nivelit më të lartë shtetëror. Apo. Sa për informat, në Amerikë është organizu edhe është kriju shoqata Presheva Bojanovac Medvegja. Une me djemë të Migjes, Hamitin edhe Azemin, kena qenë prezent në formimin, po me të vërtet ka shumë pak... Aktivitetet? Jo, së është puna e aktivitetit, ka shumë pak mërgjimtar nga Medvegja, Presheva, Bojanovac... A s'ka shumë në Amerikë? Jo, shumë pak. Janë koncentru krejt, ta i kanë kusherinin...
djalin e Hazës, tezën, kur tezakun. Kur duhet më bo proteste para atje kombet e bashkuara, organizohen që unë ftesat, bon antarësimi, po pak kom mërgjimtar në... Ishmi në Amerikë, 2015, e falim në dërëj, na kanë ndihmu, na ishmi për promovimin e monografisë. Promovimin e monografisë e kemi bo gjithande, prej bibliotekës kombëtare këtu në Prishtinë, në Milano, Zagreb, në Francë, Zvicër, edhe... A keni fut bibliotekën kombëtare Zvicërën, a keni mëri? Po, po, që. E ka? Dhe... Po, a është Shqip, apo është... Ja, veç Shqip, se keni bo për këtë. Jo, frangjeshtë, gjermanishtë. Dhe kemi mëri edhe në Amerikë shkumë të remi. Kemi qenë privilegjum, shumë mirë në kemi pritë, kemi qenë e mosafirë të shësatës Pan Votra. Aty për mrekulli një universitet në Bronx, a? Bronx e kanë zinë. Po, aty u bo përmovimi, na kanë mirë pritë, remi aty ishte me ne, e falënderojmë për angazhimin e vetë, e tash kështë një bo ma shumë shqiptarë. Jo, remi gjatër veprimtarisë ti, krimtarisë ti, sidomos në botën artistike, në botën e këngës, e të skenës, në plan të pare ka pas me dvegjen. Na e fillum edhe me këngën, biri me dvegjesur, kush e ka bërë? Këngën, tekstin dhe melodin, tekstin dhe kompozimin e ka bo i madhi Ilir Shaqiri, që unë e jam shumë i vogël për me gjithë fjallë të mlaja sa e meritan vepra Ilir Shaqirit, kom shumë respekt, kurse orkestrimin e ka bo Korabi, djali tina, që kom normal respekt shumë se është një djali është jashtë zakonisht i mirë, po ma shumë të du djalin e Korabit, alti vogël, se Korabi ma qënë incizimin kër alti këndon jelshan kongën ti me tifozat ku qizi, e alti këndon komplet kongën bashkë me mu. Tifozat ku qizi. E alti është për më rekudhë. Ke bërë dhe kongë të tjera për Medvegjën? Ashtë dhe tjetra, odat Medvegjës që i komu transmitu këtu. Që këna me këndu në fund? Normal që të dhe këndojmë fund, odat e Medvegjës ka lindë ideja pikrisht për mërgimin e Medvegjës, për këta mërgimtarë që tash t'jom edhe unë e një pëjtyne. Dikur i këndoj e mërgimit, tani i e mërgimtarë. Ja, edhe para në ndojshë atë dy pleqë ashtu të pëjtë duhan, edhe mërzia t'yne për të bitë vetë me arë. Këthimin e retro? Re, bashkë. Viseda. Edhe tani ideja dulë mi përmen odat e Medvegjës, se odat e Medvegjës një farvakti në konë si cila për veti në institucion në vetë. Hani shkohë me... Në universitet, thujse. Pash, një universitet në vetë. Sinqerë. Edhe ato i ku përmen të gjitha oda që ka mujtë me hinë një kongë. Në një emision nuk është të thënë, dhe dhe thënë për të thënë edhe për dhënë të të tërën, se vërtjet nuk ipet. Kisha dëshirë të ju kemë që të bisedojmë për këtë... për Medvegjën, në përgjithësi, absolutisht. Unë prapë vazhdoj të thënë, si një plagë që edhe po në akullon, edhe po në vend të gjithëve, sepse po zbrazët. Ajo po vazhdojnë më zbrazët. Ajo zbrazë fare, po akoma, edhe prea saj fare, po vazhdojnë më zbrazët. Edhe të vend, së është copat dhe, të është si me hjek një pjesë të... Trupët. Edhe me shpesë edhe dëshirë që na kanë dëgjuar ata vesh që duhet të dëgjojnë të tjerë, po dhe ata të cilët kanë nevoj të sensibilizohen në këtë dritin, në mënyrë që të frymojmë, të gjallërojmë, të punojmë, e të veprojmë shumë për Medvegjën tonë. A dini pse se nuk po e ndaj, po se është më goditur edhe në realitet bitë e Medvegjës i kam këtu, pra ndaj me përflasim për Medvegjën, pa e ndaj për i Luginës. Unë një falënderim posaçërisht gjithë antarëve, po dhe gjithë aktivizve dhe donatorëve, të qëllë që nas funksionim për donatorë, kontributi shëqatës, flitit shëqatës, shëqatën, kush e ka finansu, donatorët, antarësia, aktivistet, me dëvërtet, tashmonë në shëqëri, po i falënderoj prindrit, të qëllit e dojnë kohën, që a di që kanë ditë pushimi, dhe i bjenë thmin, për të ushtruar, në këtë rast duhet të falënderoj edhe kryetarin e ri që kemi kryesinë e re Zymerin, po Zymerin, se pas ke harru, me këtë stafin kryesinë e re që kemi zgjedhë, por edhe udhëheqësin e shoqërisë që gjon kohë Sulejman Musliu, një prej falënderimeve veçanta
absolut gjithmonë e këmë thonë, ju ta ka edhe Komisionit Humanitarë, cilë të në ndihmojnë për punën tonë në Medvegj, bashkë me profesorin, dhe të gjithë ata cilë të mujnë me ndihmojnë, ju bëj apel që të jemi ma të bashkuar, të angazhohme edhe aqë ma shumë, se na kemi përkrase donatur nga gjitha trujet e Kosovës për momentin dhe të Malësis. Ju tregoj, sinqerisht i kum një familje nga Malësia që gjithmonë është aktive, gjithmonë në ndihma. Zotri Zenel Medvegja, e kemi kry. Me që unë tha Medvegja, are jemi po të thot Medvegja, vesh kur është me ty nuk të thot Zenel Medvegja, të gjithë të tjere të mbeti Zenel Medvegja, e vetë ke zhë dhe bajsh me shnet. Për hajrë ku Maria. Profesor, Hamdi, falinderit shumë. Profesor Burim, sa i vimër, sa të lumë të ndut me qenë ata student që plus një lami gogja e veçantë, shpesoj që kaloni shumë bukur në UBT, me profesorin e rektorin e ndërum Edmondin, që është një model fantastik. Remi, e ty, edhe ty të falenderojmë nga zemra, gjithë ju falenderojmë nga zemra që na fatë diçkan nga jo qkan nga ka interesua që na... E, Remi, ty kena me talon studion skenen që të nga këndosh për odat e Medvegjes. Na vesh kena me talshu venin, krej duar të rokitjet e botës, kemi mi t'i dhonë na gjithë bashkë. Në hera ju rritë, falemi derit. E falim derit shumë që ishi sot me ne, ishte knasi, ja? Remi, skena për ty! Falemi derit.